Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sot me lejnë Allahut do të trajtojmë një temë që ka të bëjë me shkencët e Kuranit, pikërisht me radhitjen e ajeteve, sureve, emrat e Kuranit, gjuzë dhe ndarjet e tij. Natyrisht radhitja e sureve dhe ajeteve, një pjesë e tyre janë radhitur nga profeti Muhammed alayhi salatu wassalam dhe një pjesë tjetër jo. Le të shikojmë detajet e mëtejshme. Së pari, radhitja e ajeteve të Kuranit. Kjo radhitje e ajeteve kuranore është e përcaktuar nga profeti alayhi salatu wassalam. Disa dietar pajtohen me mendimin se ky është qëndrim unanim i të gjithë dietarëve. Prej tyre është Zerkeshiu, Allahu mëshiroft, që ndan, pra dhe i ka shprehur këtë mendim në librin e tij El Burhan fi Ulum al Quran, po ashtu edhe Abu Jafer ibn Zubair në librin e tij El Burhan fi Tanasub Suar al Quran, i cili thot tekstualisht: radhitja e ajeteve në suret përkatëse është realizuar sipas përcaktimit dhe urdhrit të profetit alayhi salatu wassalam, sipas mendimit unanim nga të gjithë muslimanët. Gjibrili alayhi salatu wassalam zbriste me ajetet kuranore tek profeti alayhi salatu wassalam dhe njëkohësisht e orienton të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam tek vendi i tyre në suret përkatëse ose pranë ajeteve që qenë zbritur para tyre. Pas kësaj, profeti alayhi salatu wassalam i urdhëronte shkruesit e Kuranit të shkruanin ato në vende të caktuara, madje u thoshte: vendosni këto ajete tek surja që përmendet ky ajet e ai ajet. Uthman ibn Abil As, Allahu qoftë i kënaqur me të, thot: isha ulur një ditë tek profeti alayhi salatu wassalam, i cili e nguli shikimin lart. Pastaj e uli atë dhe tha: më erdhi Gjibrili alayhi salam dhe më urdhëroi që ta vendos këtë ajet tek kjo pjesë e kësaj surje. Ky ajet ishte fjala e Allahut të lartësuar: inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Që do thot, Allahu urdhëron drejtësi, bamirësi, ndihmë të afërmëve, e ndalon nga imoraliteti, nga e neveritura dhe dhuna. Ju këshillon ashtu që të merrni mësim. Nga këtu e kuptojmë qartë se radhitja e ajeteve të Kuranit ka qenë përcaktuar nga profeti alayhi salatu wassalam. Së dyti, radhitja e sureve. Për sa i përket radhitjeve të sureve, dietarët kanë mendime të ndryshme. Disa mendojnë se radhitja e sureve, radhitjen e surën e ka marrë vetë në dorë profeti alayhi salatu wassalam, ashtu siç e njoftoi Gjibrili alayhi salam për urdhrat e Zotit të tij. Për këtë arsye suret e Kuranit qenë të radhitura siç qenë ajetet kuranore me këtë radhitje që kemi sot, e cila është e njëjta radhitje që ka qenë në kohën kur Uthmani radhiyallahu anhu mblodhi Kuranin, për të cilin nuk ishte shprehur asnjë kundërshtim asnjëri prej sahabëve, pra që ishte një mendim unanim. Kjo tregon se të gjithë ata pajtoheshin në të njëjtin mendim të vetëm. Këtë mendim e mbështet fakti se profeti alayhi salatu wassalam ka lexuar gjatë namazit disa sure sipas kësaj radhitje. Ibn Abi Shejbe, Allahu mëshiroft, transmeton në librin e tij se profeti alayhi salatu wassalam e lexonte pjesën e Kuranit nga surja Kehf deri në fund të tij në një rekat të vetëm, pra sipas kësaj radhitje. Mendimi i dytë është se radhitja e surave është realizuar nga sahabët, Allahu qoftë i kënaqur me to. Argument për këtë është se ata kishin Kuran të tyre, të cilat nuk i kishin sipas një radhitje të njëjtë. Natyrisht kur themi Kuran të tyre, secili kishte ato fletushka dhe ato Kuranin e shkruar, pra vetëm se radhitja ndryshonte, po jo se ndryshonte përmbajtja e tij. Fjala vjen, Kurani i Aliut, Allahu qoftë i kënaqur me të, ishte i radhitur sipas zbritjes së tij, pra sipas kohës së zbritjeve të sureve, i kishte të radhitur edhe suret, pra duke filluar nga surja Iqra, El Muddathir, surja Nun, Qalam, El Muzammil e kështu me radhë, deri në fund të Kuranit. Ndërkaq, Kurani i Abdullah ibn Mesudit, Allahu qoftë i kënaqur me të, fillonte me surën Baqara, pastaj Nisa, pastaj surja Ali Imran e kështu me radhë. Po ashtu edhe Kurani që kishte Ubej ibn Ka'b, Allahu qoftë i kënaqur me të, fillonte me surën Baqara, Nisa, surja Ali Imran, ashtu siç e kishte Abdullah ibn Mesudi. Mendimi më i drejtë në këto dy mendime është mendimi i parë, pra që tregon që radhitja e sureve është nga profeti alayhi salatu wassalam, kurse mendimi i dytë që është nga sahabët nuk mbështeten në ndonjë argument. Prandaj themi që mendimi i parë është më i saktë. Së treti, emrat e Kuranit. Kurani
ka shumë emra. Suyuti, Allahu mëshiroft, në librin e tij El Burhan fi Ulum al-Quran ka përmendur se Allahu ka emërtuar Kur'anin me 55 emra. Duke ditur që trajtimi i temave në këtë libër është në formë të shkurtuar, do të cekim vetëm disa prej këtyre emrave, pra emrat më të njohur të Kur'anit. Së pari, emri Kur'an. Allahu ka quajtur të tillë në një ajet kur thot inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Në të vërtetë, ky Kur'an udhëzon drejt asaj që është më e mira. Emri i dytë është libri. Pra Allahu i lartësuar thot laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Ne të kemi shpallur librin, pra Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili është për kujtesë për ju, vallë. A nuk po kuptoni? Emri i tretë është dalluesi, pra që dallon dhe ndan të vërtetën nga e kota. Allahu i lartësuar thot Tebaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. I lartësuar qoftë ai që ka zbritur dalluesin, pra Kur'anin, robit të vet, që të jetë paralajmërues për botët. Emër tjetër është përmendja, pra dhikr. Allahu i madhruar ka thënë inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sigurisht ne kemi shpallur Kur'anin, pra përmendjen, rikujtimin, dhe sigurisht ne do ta ruajmë atë. Emër tjetër është shpallja. Allahu i lartësuar thot në Kur'an wa innahu latanzilu rabbil alamin. Që do thot, nuk ka dyshim se ky, pra Kur'ani, është shpallja e Zotit të botëve. Dhe të tjerë emra si këto që janë përmendur në Kur'an, emrat që janë përmendur më së shumti në Kur'an janë emri El Kur'an dhe El Kitab, pra Kur'an dhe libër. Së katërti, ndarjet dhe gjuzet e Kur'anit. Kopjet e Kur'anit që i bën në kohën e Uthmanit, Allahu qoftë i kënaqur me të, shkronjat me të cilin ishin shkruar nuk kishin, pra fjalët që e Kur'anit nuk kishin as pika, as zanore, as nuk ishin të ndara në gjuze siç e kemi ne sot. Më vonë, një grup njerëzish e ndan Kur'anin në 30 gjuze, duke ndarë çdo gjuz në 2 pjesë, që quhet hizb. Pastaj edhe këtë të fundit, pra hizbin, në 4 pjesë, duke e quajtur çdo pjesë në ruba, që e cila njihet dhe dihet edhe sot për të gjithë ata që e lexojnë Kur'anin. Kur u shkrua Kur'ani në kohën e sahabëve, në fund të çdo ajeti vendosnin 3 pika, si një shenjë treguese se ajeti ka përfunduar. Po ashtu, kur shkruheshin 5 ajete, shkruhej fjala 5, si edhe kur shkruheshin 10 ajete, shkruhej fjala 10, pra fjala 10, jo numër, por fjalë. E njëjta gjë përsëritej edhe më pas për çdo 5 dhe 10 ajete deri në fund të secilës sure. Prandaj dhe Katadia ka thënë, filluan duke vendosur pikat, pastaj i ndan ajetet në 5 dhe 10. Disa shkruanin dhe vendin e zbritjes së sures, pra ai ishte sureja mekase apo medinase, pra kishin zbritur në Mekë apo në Medinë. Po ashtu shkruhej emri ajeteve në fund të çdo sureje. Për të gjitha këto veprime dietarët mbanin mendime të ndryshme. Disa prej tyre lejonin duke shprehur një lloj mospëlqimi. Pra lejoi, por nuk pëlqej shumë. Disa të tjerë e shikonin që është e lejuar dhe nuk ka as ndonjë mospëlqim, pra është e lejuar në përgjithësi. Edhe ky mendim është më i drejti sepse kjo formë e ndarjes së Kuranit, kanë thënë dietarët, e motivon më shumë lexuesin e Kuranit, e bën atë më aktiv në leximin e fjalës së Allahut. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.